Miq të dashur, kemi ndjekur edhe materialin, jemi rikthyer në studio që të vazhdojmë me të ftuarin ton për sot. Do të flasim për shfaqjen e fundit Më fol për dashurinë me regji të Kushtrime Osmanin, ndërsa për të biseduar për këtë, por edhe për gjëra të tjera, këtu me mua kam aktorin Bashkim Alaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhe, Bashkim. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Faleminderit që je pjesë e programit pasdites këtu në televizionin Dasma. Faleminderit edhe ju për ftesën. Knaci është e jona. Aba i mirë. Do të flasim për shfaqjen Më fol për dashurinë, për rolin tuaj, më trego pak më shumë se çfarë ka në thelb në fakt kjo shfaqje dhe gjithë ajo që ju keni dashur të transmetoni tek të tjerët. Shfaqja realisht bën fjalë për një çift i cili është në moshën e mesme dhe siç njihet tash edhe prej psikologjisë që është ajo kriza e moshave të mesme zakonisht. Është kjo, është që trajton ato ngatresa që ka një çift, puna, familja, edhe këtë këto kanë ndikuar në shturjen e këtyne. Nikja realisht e ka vendosur këtë tekst, e ka vendosur në një spital psikiatrik, edhe ka desh në përmjet këti spitali me tregu se edhe sësa çmendur njën këto dy pas njën i tjetrit, edhe sa çmendur një ka po jeta këta dhe. Realisht kjo shfaqje trajton tash po foli për personazhin tim, çka është. Është një burr i cili është në vitet e 40-ta dhe është i smut mas karrierës, është jashtëzakonisht shumë i fokusuar mas karrierës, mas punëve, mas shefit të tij, mirë po problemi i der kolegu i tij vet i punës, i cili ato e afirmojnë e ngrisin një pozitë më të lartë se këtë jo. Edhe kjo ka ndiku që ka sjell edhe atë shturjen time, edhe ashtu normal tash problemet e burrit sjellin edhe problemin e gruas. Edhe kështu që këta dy vujnë prej asaj gjoje. Kjo vujnë për shkak që unë nuk kujdesem ndaj saj, as ndaj familjes, as ndaj fëmijëve. Mirë po, këtë fokus jem është të karriera edhe të puna. Kështu që ka ndiku ajo edhe vjen një moment që këta janë zjerin në shesh një anë tjetë i gjonat, dhe plus ka ndiku që kjo gruja këti personajit që rolin e lumë Besnike Arifi, një aktore shumë e mje, ka ndiku që ajo realisht në një natë takimit punës, në festën e ngritjes dhe tyrë të shoku ti, ajo rrinë ma shokën e ti, dhe kjo e ka ndodhë ka këthy gjelozin të kjo prapa dhe mësane, po shkak i madhë. Edhe realisht tani ato janë nisin ato të janë gjerën shesht pala me njën i tjetri, ato zbulon tash si shdo laf mes qifteve që janë gjerë trasti, ato janë gjerë tona dhe tani paj prap në bet atë ku nuk duhet, asë të njën i asë të tjetri, janë këtë ashtë të tume. Edhe kjo më ka pëlqyte këtë tekst, më nëzë këtë personajën në fund arsye të ohen, e kanë nga një arsye se pse janë t'ilë. Edhe kjo apo më nëjë. Ju, keni qënë në dilemë kërë keni pranuar këtë rol? Po, po, kam qënë dilemë. Kam qënë dilemë. Dhe përse? Jam në një moshë tre, sa në drejten, nësa i kam përfundu studimet, edhe pas taj ishën dilemë, a mund të bëjë këtë rol, mi po thash atë në mëjë, pse jo, atë në po, kur ma prezentoj edhe rrethonën e shfaqjes që do me vendos spital psikiatrik, atëherë isha pak në dilemi, po prapë thash, hajde t'i futëm, atë në t'a provoj di shka të rrë, në që se gapoj, tash është mosha ma mirë me gapu, atë në që kuptohet, atë është mosha e re, dhe arsitohet. Mirë po falë punës paljoshme të regjizores edhe të kolegës ti me Besnikës, arrita me bo një karakter me nëjë që publika ka prit mirë edhe në basë komenteve dhe në basë kritikave që i kena morë mas shfaqjes me nëjë që ka dalë shumë mirë. Kështë që përbesoj që kena me pas halëva vazhdu shmeri dhe shiku shmeri. Nga kritika është blersu, në fakt e thatë edhe ju që publiko e ka prit shumë mirë, sidomos përshkak disa shprejeve që kanë qenë pjesë të kësaj shfaqje, të cilat ndoshta shpesheri kanë bërë dhe që ishin publiko, por ju si janë ndjerë në kuptimin e një artisti në realizimin e këti roli, ose me pritjen e gjithë publikut, me këto mikë pritje në fakt? Realisht të ndërritën, ju më befasu, pak se nuk e kam prit publiku që kam e prit ka ishë mirë, dhe zëpse... Dash ato provat e bojnë të vetën, edhe plus ajo
trema jeme që jam him në fillim procesit, jam him me atutën që e po presin mirë dhe realisht këto dy muaj prova që kemi pas, nuk kam qenë në hija së në vetë, atë në shtore, në stofri që atë menu, a ka si ka me dalë, të ka me dalë, a ka me prit publiku mirë, ne e mirë po, realisht më befasua dhe ma shfa që se gjithdo kone kam pyta të pëlqet, në që gjithdo do kënej, edhe kur më thoi që mirë, adin, se edhe me disa njerës këmë diskutu ma herë që jëmë të tremë te për, për këtë shfaqe, më thoshe edhe nuk e pas nevojë, se edhe në ka dalë dhe për mirë. Po, më ka, realisht, më ka pëlqyë shumë, edhe në teksti ka qenë shumë i mirë, fantazi është, se realisht, çdo çift, tash, kush është lidhë dhe kush është i martu me gjenë vetën në këtë shfaqe, realisht, se është problem që në nëllë neve për ditë. Edhe, ndoshta edhe kjo ka qenë që publiko ka pritë mirë, ndoshta vetë pëse është e kohës tashme, është trajton një temë që është tashme, se krejt njerës tash janë të fokusum drejt karrierës, drejt punës, duke lënë ana shkrejt vetëm për me mbërri diçka ose vetëm për me rrit një pozitë ose një vend punë të morë parasysh edhe kohën. Kjo kriza, që, kriza ekonomike, këto gjona që kanë ardhë, këto gjona tash trajtohen atë temë, janë temë sa shfaqe edhe mendoj që ndoshta edhe për këtë arsye ka pritur edhe publiku mirë se cili e ka gjetë veten atë. Edhe një mesazh mjaft i fortë. Po, është realisht është edhe çdo kush e ndjek ka më marr atë mesazh edhe ka më thonë prit ka dalë një herë se atë gjatë tekstit gjatë shfaqjes po mendoj përmendën edhe problemet e fëmijëve, problemet që ti si ke vënë veshin korve, ke menuar për parë, ke menuar që shmarrin arrin karrierë, ke harru krejt. Realisht është një tragikomedi e mjetë, ka momente komike shumë, be po ato tragiket janë ma specifiket edhe janë ma të bukrat se realisht partnere e me ka ato momente ma tragike se si do të femrat i marrën dhe shgjonët pak më nga zemë se sa burët. Edhe janë ato që nxjerrin pa ato momente, ato probleme jetësore që ka ndodhë në mjetë të në dyve qitëve. Shqe, kuptohet. Ndërsa, për juve ju e thatë shumë mirë që ndërsa është, në fakt ju jeni në moshë shumë i ri dhe keni marë përgjegjësinë për një rol që të regonë për një burrë që ka 40 vjetë. Po thuaj se, kjo ju ka bërë që ju të hyni në rol ndërsa komplet edhe të mund të vreni ato gjëra që ndërsa do duhet të kaloj çdo mashkull që ka të 40-at, por është pak problem kur është një mashkull i ri dhe futet në rolin apo në lëkurë në një 40 vjeçari. Realisht jam para pregatit. Jam pregatit çka ka më ndodhë. A dhe nështë po se ditash. Nuk mëjme para shiku tash. Po kom naj shumë me këse me njerës të moshe dhe 40. Edhe e ke njo mirë këtë po, budrë, sa ke performua që mirë? Po, performimi tash nuk e tisa ka qeni mirë, a më dhe shma ka në po të gjepin, e në të shka po. Jam mundu ma të temen. Të risa fritë që ka qenë shumë mirë, po, atër? Po, besoj që po. Në realisht kom naj me njerës të moshe 40, kom nej me njerës të moshës më të vjetër, halja edhe me pleq, edhe i kam diskutu këto problemi, po qka ka mujt me vrejt është një dalim shumë i madhi 40 vjeqarve, ta nishe me 40 vjeqarve atëherë shumë anë. Edhe një plak ma ka thonë dalimi, i thosh atë jem të vrejt një dalim madhë me disë 40 vjeqarve ta nishe edhe moshën kur te ke pas 40-ën, edhe tha dalimi atëherë shumë, me sot thosh se në atëherë një gjohë kur në e shtuj, dhe i në mundu me ndrejqë vetë, dhe në sot blehe. Edhe mora si një mësim shumë mirë, edhe ndoshta ka qenë kjo ajo fjalla kyqe që edhe më ka shtri me menu pa, që me të vërtetë, sot është koha e tillë dhe s'kena ka shkojmë, do t'i përshtatëm i kohës. Është e pashmangshme. Mirë po, realizimi, mënoj që ndoshta këto informata dhe pak informatat e regjizores, sa dhe ajo non-stop ka ullum tu, që ka plus është tekst shumë i ri, është tekst i shkrim vitin 2013, besoj. Edhe, po, muj me paramenu se unë kom shumë shok që i janë moshës 30-40 dhe i dita shëto fazët. Është moshë që asë nuk e i ri, asë nuk duke dhvetja i ri, duke dhvetja i vjetër, edhe njën mësë, edhe ka shumë komplekse, tepër. Edhe nuk e din bashkë, ashtë qka duhet, edhe kështu që menoj, edhe këto informata në kanë një mund që me ndrejsh roli.
që po besoj. Ju keni marrë pjesë edhe në shfaqje të tjera, por para se të kalojmë tek këto eksperienca që patjetër secila shfaqje, po besoj që duron një eksperiencë në vetë, në varësi prej rolit, në varësi prej gjitha këtyre, por ju jeni nga Mali i Zi që studimet keni ardhur ti mbaroni në Prishtinë. Më trego pse ju keni ardhur këtu dhe pse po vazhdoni të qëndroni në Prishtinë. Realisht kam pas dy zgjedhjeve me bo, Tiranën dhe Prishtinën. Vllau ka qenë ai i cili më ka shtyrë marrë këtu në Prishtinë. Tha, ti nda shkon në Tiranë dhe unë dhe më shkon në Prishtinë edhe është... Realisht, Prishtina është qyteti studenta, dhe mëj me e qujtë. Kështë të vëshë bashkë da mund të afron atë jetën e studimeve. Nuk e dita është për Tiranën, kam qenë, e kam përjetu, po do shtë të kemë su këtu, ku me diqka. Prishtina më pëlqenë ma te, për thash, hajtë po shkoj e atëna dhe tani e erdha këto. Jam tepër e kënaqur me vitet e studimeve që kam kalu këtu, me vërtet edhe më kanë pjek pak edhe si njeri edhe se to jena krejt vetë, tash ka din krejt obligime gjonën dhe të mi kry vetë, nuk e kemo familje, nuk e kemo as baba, as nonë që me thonë, po të përgades ose po të përgjët një që është fakultet i më i vështirë, kja? Ha, a është, është në anë, është pjesë tjetër e fakultetit, është që me dërdet, më me thonë që kam kalu vitet mira. Po tash, nuk e kom pritë se kom me vazhdu me nejë këtu, thëmë drejten, mi po më dollën dy shfaqe, shfaqe të Fatos Berisha, hashtag 2015, edhe shfaqe më falë për dashurin të Kreshnike Osmani, edhe më dëshë me nejë tash këtu. Kështë që... Edhe po besoj që do të ketë edhe ofertat tjera për rolet e tjera që ju do të qëndroni këtu. Po besoj dhe nuk e di se tash është edhe vështirë pak se për i shtetit tjetër këtu është e kena në stopat mali për vendlinja tjetër. Kuptohet. Kështu që po besoj që do vazhdojmë këtu tash nuk e di. E ndërsa nëse flasim për gjendjen apo për mundësit se si mund tjetë një artist shqiptar në Malë të Zi, si qëndron atje? Sa mund të depërtoj, sa mund të zhvillohet, të realizohet artistikisht? Nuk e di, nuk ka tentu kohë në sotin në e kush malëzit të merët me armi, po realisht shqiptarët në Malin e Zi jam pak ma pak të integrum se sot duhet në malëzit dhe po flasë në gjitha aspektet, ashtë ju në aspektin kulturor. Mirë po, ajo qëka tash ka njës më ndodhë dhe shqiptarët e Mali i Zi në aspektin kulturor, është se ka njës pak të kyqen në sistemin e Mali i Zi dhe në sistemin kulturor të avjet, dhe tash ka njës, po flasë, tash gjaja po që është kyqë atje është jonë këto shoqatat tradicionale, jonë kryu dy shoqatat tradicionale të shqiptarëve, po mënoj të ulqinit, dhe janë se vetë vinë nga Ulqini, janë tash kanë marrë pjesë në për shumë festivale, kanë njësë pak më kysh, po besoj që do të ketë edhe ne artistat e teatrit edhe të filmit, po besoj që kena shpejti do të kyqemi atje, me gjithë se po mendoj, të vazhdoj edhe masteri në studimeve atje në Cetinje, në Malë të Zi, pse jo, që t'i shërbej pak edhe vendit, normal kuptohet. Tash ka njës pak të kryon mardhonje nërmjet shqiptarve dhe popojve tjera që jetojnë në Malë të Zi. Dhe që është një gjahë mirë, besoj se i sjell afirmime dhe zhvillim shqiptarve atje. Po tashojme edhe ne, realisht, për të shqiptarët e Malit ka për shumë pak aktor që kajnë oferta për i Malazezve dhe plus është problem se nuk i di edhe shka të pret atje, edhe kjo është ajo dilema që ndohë të aktorët. Mirë po, tash, po besoj një oferta kam pas nga një student i Malit Zi, kështu që tashojnë të shatë ndohë, po besoj që shpeti do të ketë bashkëpunime edhe atje. Dhe që do t'ishte mirë, për shkak të gjithë atyre shqiptarve që mund t'ken, në fakt edhe ata mund t'jen, ose ndoshta prej artistëve të cilët kanë këtë guxim që t'thejnë këto dilema që i përmendët ju, mund t'jen një motiv shumë mirë për gjithë shqiptare që mund t'jen pjesë e jetës kulturore. E përmendë shumë mirë që du t'me pas guxim edhe, shiko, në Malë Zi, po flasë të është shqiptarë, kënej ka jugu pak, është problem se
pikëspari aty nuk është një trup teatror ose nuk ka teatr hesh. E vetmja trup që ka ekzistu ka qenë ajo e gjimnazistëve ose amaterve që është një. Edhe ajo trup ka performu veç në atë vend nuk ka dalë jashtë, nuk ka performu më atë e për mi. Po, tash është bërë një shfaqje para 2 viteve besoj, Sarantesia Dulcinea, dhe ajo është shfaqje në festivalin amater teatrave në Malzi, i cili zhvillon Bjelopolja. Edhe ka ndodhë që kanë fitu çmime, mirë po tash mendoj që duhet tash mua, jo më mendu mua si amatera ose më mendu, po duhet me pru pak një rrim profesionale atje që me mujtë mu integru pak, po mëna jo ka Shqipnia, jo ka Kosova, jo ka Mali Zi, edhe nëse duhet, po mëna i që Ulqini edhe Shqiptarët e Mali Zi nuk për nga teatri po foli, nuk janë edhe aqë, nuk janë hishtë kyqën, se jo dhe aqë, po nuk janë hishtë kyqën. Edhe mendoj që duhet mu kriju një duhet më mbledhë në atje dhe me formu një teatr që me mujtë disi me ofru ati vend diçka ma mirë. Tash të shojmë qka të ndodhe, nuk e di, tash në qëse jemi bashkë që bëhomi, se problem është me bëhë disa shqiptarë bashkë që me mujtë me bëhë diçka. Po, do shikë, do shojmë. Po, besoj dhe po uroj në fakt që të realizohet kjo ideje juaja që është mjaftë mirë, të po besoj të gjithë ata do duhet të bashkoheshin, edhe pse e thatë mirë që është problem që të bashkohen Shqiptarë. Shumë problem, problemi më i madh është, problemi më i madh. Ndërsa nëse flasim për jetën kulturore, për artin apo për teatrin këtu në Prishtinë, ju si ndiheni personalisht, çfarë mendimi keni ose si vlerësoni të gjitha shfaqjet, të gjithë jetën artistike këtu? Po të gjithë atinë, s'kom qka flasë ma shumë se Prishtina njët për jetën kulturore dhe për që e ka dhe. Po pësaj, ka qenë zgjedhje e mirë që kom ardhë, që këtu në Prishtinë realisht përdojnë shfaqe shumë të mira. Pa marë parësysh, kom pa shfaqe të mira dhe në Prizren, kom pa shfaqe të mira dhe në Prizren, jo vesh në Prishtinë. Për shumë një shfaqe që më ka pëllqy shumë në Prizren ka qenë kështë faqe akon miftarit vigilje, ka qenë në shfaqe shumë e mirë në Prizren atë. Së që s'po pësaj që është vesh në Prishtinë, është po mënoj në Kosovë, prodhohen shfaqe të mirë. Dhe së do mos Prizreni. Më, okej, mune do dhe Prizreni. Po, realisht, po, është edhe kjo shfaqe tjetër e kushtrim, nuk harova titullin. Shëptori dy zotrime ka qenë shfaqe. Bale? Jo, edhe kaltrimi tash. Kaltrim Bale, po, e pashë ishte vetëm duke u shfaqë. Po, është në prova në procesës iper. Edhe shfaqën të në Prishtinë ka pasë shumë mirë portretin me të motive nga Migjeni. Mujme thonë që kohët fundit janë të u prodhu shumë shfaqët mira në teatrin Kombëtar, në teatrin Dodona, gjithashto. Edhe po vrejet që po janë të mira, sepse edhe shikus, po ka shumë shikus të iper. Krasë me 4 vite, para 4 viteve, vitin e parë, kur kam qenë këto që ajta atër Kombëtar me metë pak bësh edhe një në duke pak keqë, mirë po tash po ka shikus, do shtë sepse po prodhohen shfaqet mira. Edhe po besoj që ka shfaqet mira shumë në repertuar teatrit. Edhe po besoj që shfaqet e mirë edhe një kast e mirë aktorve e sjell publiku ka teatrit, që që duhet me menu edhe atë gjo. Kuptohet. Ajo po. Kështu që ka shfaqe shumë mirë. Ne e tham që ju do të vazhdoni, në fakt ju i përmendët ndoshta disa nga gjërat që mund t'jenë si punë juaj apo projekte që ju vazhdoni në të ardhmen. Ka diçka tjetër konkretisht që ju do të bëni pasi vetëm kjo shfaqe ka mbaruar dhe ju po merreni me diçka tjetër? Keni plan apo? Tash njëherë i lumtur që më bën një ofertë nga Ulqini, me e bo një shfaqe atje me tre aktorë besoja, dhe nuk e di si isha fort në kontakte ma të tash do shojmë që se do vazhdoj për disa muaj atje apo se tash duhet me orë edhe knejt për punë e reprizave e gjonave. Mirë po momentalisht jam në pritjet një konfirmimi tjetër, kështu që po besoj këto dy realisht dhe t'jenë tash për tash. Ma vë nuk e ti shka në ndodhë, se kjo puna jo nështë një telefonat, da ndryshon krejt kajena. Ndryshon krejt gjithka. Tash, jo më pritje, dy
dy konfirmime dhe tash do shohim çka do ndodh, nëse do bëhen. Po shpresoj që po, edhe do vazhdojmë tash. Ndërmjet Prishtinës edhe vendlindjes. Kuptohet. Një punë, atë projekte mjaft mjaft mira do të bëhen, nëse vetëm ju qëndroni mes këtyre të dyja vendeve. Që pa tjetër, do të ngërthejen të gjitha ato mendime, ideje dhe do të bëhet diçka mirë. Do jetë pak e lodhshme. Artistët kanë përgjegjësi shumë të madhe, kështu që... Është përgjegjësi e madhe, realisht është përgjegjësi e madhe se duhet të mënuesh ka duhet të ofrosh publikut, do duhet sa më duhet të qenë sa më aktiv non stop mendime edhe gjëra. Kështu që po besoj që tash jena pjek pak në këtë punë, edhe pse të rishëm, po besoj që do bëhet diçka. Bashkim, unë të falenderoj që ishe këtu, faleminderit për gjitha këto që ndahat me shikuesit e televizionit Dasmë, po besoj që ne do të jemi krahas rrugtimit tuaj, qoftë në Prishtinë, por qoftë edhe në Maldiv, pse jo, të mund të informohej për gjitha ato punët apo projektet që realizohen nga ju në bashkëpunim, kuptohet, me gjithë aktorët e tjerë. Nëse keni edhe diçka përfund që kishit dashur të ndani me shikuesit e televizionit Dasmë. Faleminderit juve për ftesën, edhe po vjen mirë që po merrni me jetën kulturore, pak edhe po jepni hapësirë më tepër. Shumë faleminderit. Është më e mira. Edhe për ftesën. Faleminderit edhe ju. Miqtë e dashur, kishim aktorin Bashkim Alaj, duke biseduar në përgjithësi për shfaqjen e fundit, më fol për dashurinë, për eksperiencën e tij në kuptimin e realizimit artistik, sa më të madh sidomos kur dikush vjen nga mali i zi dhe realizon veten këtu në Prishtinë me të gjitha sfidat që mund të përballet dikush, kuptohet që ia doli shumë mirë. Ne do të vazhdojmë me materialin e radhës dhe do të rikthehemi përsëri në studio.